Një 47 vjeçar malazez i dyshuar për trafik ndërkombëtar droge është dënuar me 8 vjet burg dhe 200.000 euro gjob në Holandë. Ai u arrestua në Serbi në maj të vitit 2022 dhe u ekstradua në Holandë një vit më vonë. Të njëjtën më 27 qershor, ai doli para gjykatës në Rotterdam, i dyshuar i lindur në Utrecht. Emigroi në Malë të Zi në vitin 2021. Policia e gjurmoi atë mes bisedave të koduara në shërbimin e mesazheve Skyek. Këto raporte treguan se ai luante një rol thelbësor në importimin e ngarkesave të mëdha të drogës. Dyshohet se ishte i përfshirë në 4 transporte droge, në total rreth 1400 kg kokainë. Droga u dërgua nga Amerika e Jugut në portet evropiane të Antwerp, Rotterdam, Le Havre dhe Valencia në periudha të ndryshme të vitit 2020. I dyshuari ishte në grupe chat ku ata komunikonin për transportet. Aty u fshe pas emrit Picasso. Ai ka dërguar edhe foto ku tregohet se ka qëndruar në një hotel në Shqipëri në verën e vitit 2020. Në kërkim të identitetit të Picassos, policia hasi në të dyshuarin, i cili vërtet rezultoi se kishte qenë me pushime aty me familjen e tij. Këtë e konfirmojnë të dhënat e autoriteteve shqiptare dhe fotot e pushimeve të dyshuarit dhe familjes së tij. Edhe pantoflat e zeza që Picasso ka veshur në një foto nga Skyek janë identike me pantoflat në foton e të dyshuarit dhe pantoflave të sekuestruara prej tij. Gjua e vërdorur nga i dyshuari dhe Picasso është gjithashtu e ngjashme. Pjesëmarrës të tjerë në grupet e bisedave u fshehën pas emrave të tillë si El Presidente dhe El Ganador, llogari që tani janë atribuar të arrestuarit, Josley Dekkers, i cili u dënua këtë javë. Këtu u shfaqën edhe emrat të tjerë të kriminalëve të njohur që janë dënuar. Në një nga grupet e bisedës në shkurt 2020, flitej për një dërgesë prej 259 kg kokainë, e cila më vonë u kap në një kontener me kafe në Antwerp. Varka jonë do të arrisë së shpeti. Numri i kontenerit dhe fotot e çantave dhe kafes mund të gjenden në biseda. I dyshuari krijon edhe vetë biseda në grup, si për shembull rreth importit të një ngarkese prej 300 kg kokainë në gusht shtator 2020. Fotot shpërndahen të bllosheve të kokainës dhe numrave të kontenerëve, të cilët dërgohen nga Brazili nëpërmjet Rotterdamit në Shën Petersburg dhe Antwerp.